Tudo, tudo quanto. Tudo. John. Benzine tá pesa duchi. Não é John. Benzine tá pesa duchi. Eps. O cap é o duro, o cap. Të gjoj. Orë, më kërë gëllarë. Të gjoj. Papa, e në të arizumë, u kap. Të lokaliot. Ja, të lokali tjetë. A qëli ka? A me i ka marë në kratë i konë të kojë. Papa, qëse për të marë mitalë, ti se konë? Ti e konë.